In alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Me yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Nashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. وحبيبه وخليله وصفيه من خلقه E falenderojm të madhin Zot me falënderime të përzemërta. E lavdërojm dhe e madhërojm shumë krijuesin ton dashur për çdo të mirë që na dhuroi. Në veçanti që na e dha jetën të jetojmë dhe që na bëri neve apo na dha mundësinë të bëhemi prej muslimanëve dhe muslimaneve, prej besimtarëve dhe besimtareve. Dëshmojmë në këtë xhumë të begat që sunduesi i madh i gjithësisë është një dhe një i vetëm. Dhe Muhammed Mustafa alayhi salam ishte njëri vëllezër motra nderuar si gjithë ne i veçuar me shpallë hyjnore, i veçuar si pejgamber dhe i profeti Allahut xhelle xhelal. Gjuman që kalojnë e folëm për provedin tonë, dashur se si uthtoj ke i madhi Zot, dhe kur profetët kanë uthtu, apo profetët kanë vdek, normal që tjerën bas tyre nuk logaritën për qenë përjetëshëm. Vetëmi që i takon përjetësia është vetëm ai i cili është i pa fillim dhe i pa mbarim, si shtot Kurani, huwal akhiru, i pari dhe i fundit, ai që s'ka lindur asnjëherë, vetë ai, edhe s'ka lindur kënd. Pra i madhi Zot, sunduesi suprem, një nga emrat më të mëdhej të tij që i shpjegoi njerëzimit është El Hayyul Qayyum, i gjalli që s'des kurrë, dhe ai i cili qëndron gjithmonë gjithë pushtetshmërinë dhe gjithë fuqishmërinë e tij. Kurse tjerët mbas tij ku çdo qofshin ato, duhet të udhtojnë. Edhe ne bashk, si krijesa që jemi, do vi ditë që duhet me shku ke i madhi Zot Gjelleshanu, o Gjelle Gjelal. Por edhe ato që besojnë, edhe ato që nuk besojnë, do ikin. Ndryshimi që ndodhë mbi disë besimtarve, ndaj tjerve që nuk besojnë, është që besimtare dhe besimtare dhe ndershme duhet jenë të pregatit, por hiken nga kjo botë. Pra, Islami na mësoi që është ekuilibër, siç është ekuilibër për shembull në kohën që ushqen trupin, nuk duhet lësh anash ushqimin e shpirtit. Në kohën që pastron zemrën, s'duhet lësh anash diturinë dhe meditimin për mendjen. Në kohën kur je me prindrit, nuk duhet lësh anash bashkëshorten dhe fëmijët. Dhe kur je me bashkëshorten dhe fëmijët, normal që njeriu ka dhe një agent për shoqërinë. Pra, Islami na mësoi që jeta është ekuilibër. E na i mësoi të gjitha këto me detaj, me përpikmëri, me bukuri, me qartësi, me racionalitet. Nga gjërat e mëdha shumë që na mësoi i madhi Zoti qofshin fal, është që na mësoi neve ekuilibrin e fitimit kësaj bote në raport me fitimin e botës tjetër. Jashtë këtij qëllimi, sa herë falemi themi Allahume Rabbena atina fit dunja hasene o fil akhireti hasene. Themi Zoti jon, na jep mirat e kësaj bote, nuk themi vetëm mirat e botës tjetër, po e fillojmë themi mirësit e kësaj bote, shikoje sa fe reale, jashtë utopizmit. Na jep të mirat e kësaj bote, po jo kaq. Po themi na jep edhe të mirat e botës tjetër dhe na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Na fal neve, është duaja që duhet thënë çdo namaz. Na fal neve, prindrit tan dhe gjithë besimtarët ditën kur do të dalin përpara teje. Pra, çdo kush mund të gënjej, çdo kush mund të mashtrojë, çdo kush mund të bëj hile, përveç të madhit Zoti i cili ka gjërat e tij drejt. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Tha me të vërtetën e zbritëm Kur'anin, i vërtetë është ai. I vetmi libër që ka zbrit, pra mbas librave tjerë të mëparshëm, po që është hyjnor dhe i Zotit që zgënjen as i presi është Kurani famlart.
Prandaj, kur e pyetën profetin tonë, dashur Muhammed Mustafan, a.s. Men e kjesun nas, thanë, kush është më i menqëri njerëzve? Më racionali, më i menqëri, më i dituri, më fisniku. Tha, e këthëru hum lill mauti dhikra. Tha, a i që e përkujton vdekjen dhe pregatitet për atë që vjen pasaj. Shikoje, ty në qëfë se ti jebi madhi gjithë pasurit e kësaj botë. Krasohesh me gjithë tjeret, i e më lartë, ke më shumë pare. Ke gjithë pushtetin e kësaj botë. Krasohesh me tjeret, s'tharin as kush, për shembull. Kjo kur vdese unë vlerën. Jo që të unë pasuria, jo që të unë pushteti, pa as hi e zbonë ma. As ti as unë që po flasë as kush mbonë nga 7 miliard që janë aktualisht. Atere, i madhi zot pasa bo një krim ka që madhështor, dhe si kur me që janë dhe me i pasur i mbonë, dhe me më pushtet në botë s'pas ka vlerë, se nesër do vdesë. Po zoti nuk bën gjëra kotë. Zbën gjërat përkosh me këshu që mbarove vdici dhe ike, jo, hasha lillah, t'jam veshim zotit atë që si takonë. Tha më, thot profeti, thot zoti gjithësis, më përgënjështroj robi im, kur tha që s'ka bot tjetër, më bëri gënjështar. Hasha lillah, ta themi në këtë, se del çdo gjë jash kuptimi. Kursa e që në mësun, libra dhe shenjë, Kuranin veçanti, profetet e të madhit zot është që stacionin njës, dhe i nuk është fundi një fillimi, po është fillimi një pafundësie. Vdekja nuk është fundi një fillimi, është fillimi i një pafundësie. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir, thot Kurani. I grup në xhennet i njerëzis, një grup në zjarrin e xhenemit. Hasha lillah, na ruajti madhi Zot nga zjarri i xhenemit, na dhon xhennetin. Vdekja, smundjet, streset, problemet psikologjike, traumat në jetë janë të rënda. I madhi Zot të i din. Sa i krijoi mjediset kështu, por në llogarinë e tij hyjnore, në shpjegimet e tij islamit, ekuacioni deli drejt. Si ka thonë, dhe kjo është si hapje e ligjëratës sot, me se pastaj pjesën tjetër e kam të shkurtër. Ka thonë, merret një person ditë në gjykimit, fe subhanallahu al-azim, dëgjoj e vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot për nga shpjegimi. Thot merret personi, ka qenë shumë i smur, shumë i varfër, shumë i dërmuar nga jeta, shumë i nënçmuar nga njerëzimi, njeriu më i shëmtuar që ka ndodhur në sipërfaqen e tokës, i ka pas gjitha problematikat. Ka qenë besimtar në të madhin Zot mbi gjitha. Thot merret në ditën e gjykimit dhe i thuhet, e futi madhi Zot, thot profeti, një fragment të sekondit në xhenet dhe nxjerr. Tani shikoja ekuacionin. E fut një fragment sekondit në gjenet, sa e shikon, edhe e nxjerr, vetëm një sekond. Dhe i thotë, su në gjusë i madhi gjithësis ti njëriu që ka qenë më me problemet kësaj bote në pafundësi, më problematiku, pra që i ka pas gjitha sprova dhe alët. I thotë, su në gjusë i madhi gjithësis ti personi, tha, është transmitimi sak, tha, o filan, tha, po zotim, tha, ke parë ndo një herë keqë në egzistencën të ndës i kryesë. Tha kur s'kam pa i madhi Zot. Me i fragment sekondi në gjennet, që do thot ekuacioni, pra smundjet, problematikat, streset, mërzitjet, halet, dhe vdekja mbi gjitha, janë në ekuacionin e madh hyjnor, shumëzohen dhe del ekuacioni, me një sekond në gjennet mbarën gjitha këto. Po me përjetësim në gjennet, këto duhet me i dëgju njerëzit që të shpjegohen pse jetojnë, pse vdesin, ku shkojnë dhe kush duhet jetë qëllimi. Folëm gjuman që kaloi për Muhammedin a.s. Sot do vlasim për një person tjetër që u balafaqu me vdekjen. U balafaqu me udhëtimin në botën tjetër dhe atentati ndaj tij është bërë në xhami. Erdhi për sabah me falë sabahun, ishte imam dhe drejtues i madh i umetit islam, drejtues i besimtarëve, kishte qenë një nga shokët më besnik të Muhamedit alayhis salam, i vërtetuar me vepra të pafundme që e donte islamin dhe donte ta shikonte gjithmonë majat e saj që i takon, dhe vjen futet për saban namaz. Ebu Lulu el-Mejusi quhej ai, një jo musliman, po që jetonte në Medinë në atë kohë, i bon atentatin Omer ibn al-Khattabit në kohën e sabahut. E kishte bërë një thikë madhe,
në të dyja anët e prehta dhe godet tre herë rënd. Kuptohet atëherë Sabahu, nga që s'kishte ndriçimi, ishte shumë i errët. Dhe ai e gjeti rastin dhe goditi dhe disa të tjerë kur desh të largohej. Dhe Omer ibn al-Khattab i bjen në kohën e Sabahut, kohën që këtoi rekatin e parë, ai tha po e godas në rekatin e dytë sepse kishte njerëz që vinin akoma mos ta hetojshin. Dhe kur ka qenë duke kënduar ajet në Kur'anit, o kana emrullahi qadran maqdura. Ka dhënë Zoti Kur'an, çështjet e tij janë të planifikuar, hollësisht përcaktuar, se si rrjedhin. Duke e këndu këtë ajet e ka godit dhe ka ra Omer ibn al-Khattabi i devotshmi i madh dhe i drejti i madh pa ndjenja. Dhe pastaj është futur një shoku vet, ka fal një namaz të shpejtë dhe Omerin e kanë marrë dhe e kanë çuar në shtëpinë e tij. E thërritnin dhe ai nuk ishte në gjendje të vinte, ishte pa ndjenja. Pak para se të lindi dielli që është kufiri i kohës së faljes Sabaut, ai vjen vetë. Gjëja parë që pyet është, a e falën njerëzit namazin? I than po. Tha atëherë mbini ujë. Dhe gjithë menduan se donte ujë për të pirë. Dhe i sollën ujë dhe ai filloi me vështirësi të marrë abdes. Plagët i rridhnin gjak. Dhe kjo nuk e ndaloi përpara se të dilte, se të lindte dielli, ta falte namazin e Sabaut dhe t'i falte ato dy rekat që ja kishte borx. Njerëzit i than, letësoje vetën o prisi besimtarve. Tha, ke namazin, borgja kemi të madhjet Allah. Kështu ka thonë, namazin, borgja kemi të madhjet Allah, duhet me e plotësu. Prandaj, vlezër motrat ndëruara, nga 24 orë që ju ka dhuruar sundusi madhjet, gjësis në i ka dhuru të gjithve, mos e lën anash faljen e namazit. Falënderimin ditor që i bëhet atij që dha çdo gjë. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Tha, të përpiqeni gjithë bashkë, ti numëroni të mirat që ju ka dhuruar i Madhi Zot, smundeni dot. Ktheja shundusit, krijuesi suprem, dhuruesit madh, atij që na dha jetën dhe çdo të mirë. Ktheja me falënderim, falu për të. Ktheja me, ai nuk ka nevojë për të falmen ton. Ti tregon që je një njerëz shembull. Mashkull apo femër, në raport me sundusin e gjithësisë, ja kthen atij me falënderim. Tha, nuk ka, domethënë, e kuptoi që ishte shumë rënd. Megjithatë tha, u falën njerëzit, pastaj tha, do falem unë dhe pastaj tha, borxha kemi të madhit Zot namazin, prandaj megjithse me këtë vështirësi e fal namazin. Dhe kur vjen doktori për ta parë, duhet të tregoj se si kam vdekë të mëdhët. Për të kuptuar që është një stacion që do ta kalojmë dhe ta dim. Erdi doktori dhe pastaj kur piu ujin, i rrithte ujin trupin e tij nga plagët. Dhe i tha, u prisi besimtarve. Tha, sot ose nesër, do ikësh nga kjo botë. Dhe Omer ishte shumë i mençur, nga që i tha të vërtetën, tha, të kam besu, mos të kishe thënë këtë, do të kishe përgënjështru. Me i vjallë, nuk më bërë e qevin, me më thonë, ha, se mund të qërosh, e kështu, po ja tha drejt, se dinte nivelin e madhë që kishte. Aty hyn Abdullah ibn Abbas, djali i xhajës Muhammed Mustafa alayhis salam. Kur e pa ashtu, i tha përgëzohu me xhenet, i tha drejt për drejti. Tha përgëzohu me xhenet. Kur hyre në Islam, lavdi dhe Islamit. Se kur hyni Omeri u rrit fama e Islamit. Tha jetove me Muhammedin alayhis salam dhe i vdish i kënaqsh me ty. Pra profeti i madh i sundusit gjithësisë nga kontributet që dhe për Islam. Dhe nga mirësia që bëre, a ishte i knaqë me ty. Pra da erdi shoku i tim, pas ti e Bubekri, dhe a i vdish dhe ishte i knaqë me ty për kontributet e mdhaja. Dhe pas taj subhanallah al-adhimi dha, për nga drejtsia, për nga mirësia, për nga përkushtimi, për nga mshira, për nga butësia që bëre kur ti u bëre drejtu si muslimanve. E kam bajt drejtimin, në atë ko, 10 vjetë e 6 muaj e disa ditë. I madh është sundusi gjithësisë për nga drejtësia që tregoi. Unë fakt para ca kohësh kam folur se si u bë musliman. Sot po flas se si ndroi jetë, në vazhdim qofse don i madh i Zot do flasim veprat reale që ai bëri. Por i tha veprat që i bëre për 10 vjet, 6 muaj e disa ditë, ke Zoti gjithësisë ke marr një famë të madhe për nga drejtësia dhe mirësia, xhenetin e ke. Omeri ishte me plagë.
U mendu pak dhe tha, i mashtruar është ai që mashtron ju. Kështu i tha, i mashtruar është ai që mashtron ju. Sa frikë kam. Omeri që asjes ishte friksu nga njerëzi, tha, sa frikë kam të dal për para sundusit gjithësis ditë në gjukimit. Kurani thot, e la ju dhunnu, u la i ken në hum me bërëthunin, li jau min adhim, jau me e kumun nasu, li robbil alemin. Tha, nuk mendojnë se do të rinjallen në një ditë madhe, kur njerëzimi del për para sundusit gjithësis. Këte prezentim për dal për para gjukacis suprem, kryusit qejve dhe tokës, ati që i thot, diçka je bëhu dhe ajo bëhet, për nga madhështia dhe larsia e sundusit madhë gjithësis, Omeri duke e ditur kush është i madhë i Zot, tha, mashtruar, është ai që mashtroni, tha, unë kam shumë frikë për dalë, për para kryusit tim. Pasaj u mendu pak, tha, mi përsërit edhe jërë. A ishte dali gjajës profetit, tha, vdish profeti dhe ishte i knaqë me ty për kontributet. Pastaj ndroi jetë Ebu Bekri, ishte i kënaqur për atë që bëri për Islamin. E i madhështor është Zoti, tha, për nga ato që bëre 10 vjet e 6 muaj e disa ditë për kontributet mëdha që dhe për Islam dhe lartësimin që bëre në botë ngrehet fjala e madhit Zot. Dhe i tha Omeri, i tha Ibn Abbasit, tha, kur dalim përpara sundusit, a doja thësh këtë fjalë të madhit Zot? Tha, po, edhe u kënaq. Tha, këto që po mi dhu mu, do i dëshmosh për para së ndjusin ditë gjikimit. Tha, po, Omer, dhe u knaqë, busjesh. Pasaj, kishte i merak tjetër. Në shpina i shes, bashortës profetit, pra afer me të, ishte varri profetit, që a i e kështë dash shumë. Pasaj, kur ndrojjet e Bubekri, ishte varri e Bubekrit, dhe ishte përcaktu dhe një varr tjetër. Dhe Omeri nuk e kështë problem se po vdiste. Fillim e kështë halin e namazit, pasaj u gëzu kur i kujtoj veprat e mira që ka bërë, tani kështë i hal tjetër. I tha djallit ti, Ibn Omerit, tha shko dhe thuj Aishes, bashkëshortë e sprovetit. Por thuj, Omeri nuk është më prisi besimtarve dhe i pari, është një i thjerë si gjithë tjerët. Shikon nga edukata, mos me imponua zgjë. Tha thuaj, e ka dash shumë provetin dhe e Bubekrin, tha, dua që të varosëm bashkë me to. Dhe ju u ngrit djali vetë dhe i shkon, thot e kam gjeta ishën duke qajt për plagosjën e madhe të Omerit. Dhe i thash selam dhe më ktheu selam dhe i thash, Omeri dhe jo më prisi besimtarve kërkon që të varoset afër shokve ti. Dhe ajo e shtoj të qajt men. Se dha pashat madhin Zot kam shpresu, dhe kam pregatit terenin që unë tisha njëra për tyre. Pra ti ishte profeti, bashkëshorti i vetë, Bubekri, baba i vetë dhe ajo. Tani thot, kjo më pëm vjene papritër që pëm a kërkon në Omeri. Por tha nga kontributet e mdhaja që ka thonë për Islamin, unë e pranoj. Dhe kur kthehet, i thot, o baba, thot, me çfar lajmi pëm vjen birë, tha, po të vi me një lajmë të mirë. A ishja tha pranoj që ti të varosesh afer me profetin edhe afër me Ebu Bekrin. Tha, elhamdulillah, e falenderoj të madhin Zot. Pastaj, kur erdhi çasti, që e kuptoj që do të udhtoj ke i madhi Zot, ke Allahu Gjelle Gjelalu, ke gjykatësi dhe sundjuesi i madhë suprem. Djali vetë, Abdullah ibn Omeri, po e mbante në gjurin e ti. Dë gjoj e vla dhe modër të begatofti i madhi Zot. Tha birë, Omeri i thot djalit ti, tha birë im, ma ullë kokën në tokë. Ma ullë kokën ti me në tokë, le të prejkë ja jo tokën. Tha, djalit tani i erdhi rënë, tha babë, nuk kanë ndryshim, tha, se e ke vendosur të kun, apo e ke vendosur në tokë. Tha birë e ke urdhër, vendose kokën ti me në tokë. Tha, pse baba, një lojë është. Tha, jo nuk është një loj, se ndoshta sundusi madhi gjithësis më shikon këtë pozicion dhe më shiron. Më ullë me modesti të më shikoja i ashtu dhe ndoshta i më shiron dhe më falë. Dhe mjerë, fjala fundit, tha, mjerë për mua, në qofë se Zoti im nuk më falë. Në fakt ishte një nga të përgzumit, nga 10 përgzumit me gjenet. Thë ndjetarët që ishte kjo
kërkim falje ka qenë madhe dhe kjo mëshirë e madhe e kërkuar kur vetë profeti kishte thënë nga 10 përzumit me xhenet, një nga ato është Omeri, sepse thojnë dietarët e mëdhtë islamit, sa më shumë ta njohësh Zotin, sa më shumë ta kesh qartë botën tjetër, sa më shumë ti dish mirë se çfarë është sqaruar në Islam, aq më shumë respekt dhe frikë respekt ke për sunduesin e gjithësisë. Megjithëse ishte i garantuar për xhenet, ai prapë thoshte më qof se Zoti im nuk më fal, dhe më qof se Zoti im nuk më mëshiron, unë do të jem nga ato që kam humbur. Prandaj biri im tha, vendose kokën time në tokë, të ma shikoj ai, edhe pastaj shpresoj shumë të më fali edhe të më mëshiroj. Se vëllezër motrat nderuar, atë që nuk e fali madhi Zot dhe nuk e mëshiron, ajo është i shkatrur. Tani tha, i tha djalit vet, tani tha, kur unë t'jap shpirt, shikoje, sikur ke parasysh kur udhtojmë ne, do ikësh nga vendi jot me i vend tjetër. E njëjta gjë ka ndodhur. E kishin vdekjen, vëllezër motrat nderuara, e kishin vdekjen si një udhtim që bëjmë ne sot nga këtu ku jemi në një vend tjetër. Qofse ju kujtohet për profetin, e kishte kënaqësi dhe mall, por njerëzit pas tij e kishin si një stacion, si një udhtim real, siç e bëjmë ne nga Shqipëria në një vend tjetër. Ashtu e kishin këto njerëz, po ta shikosh prekupimet e mëdha që kishte namazin 1, të varrosej me profetin dhe Ebu Bekrin 2. Dhe prekupimi më i madh nuk kishte, megjithëse kishte sundim të madh në botë, nuk e kishte problem, thoshte, nëse më fal i madhi Zot dhe më mëshiron, kam shpëtu. Ky është besimi i vërtetë. Tha birim, kur të jap shpirt dhe kur ta merrni xhenazën time për të kaluar për në Vareza, ndalo prapë ka Aisha. Dhe thuaj tani Omerin ndroj jetë. Dhe ti mos u impono për atë që të ka kërkuar. Më qofë si ju jep leje, më varos një afër dy dashurve të mi, pra profetit dhe Ebu Bekrit. Profetit ishte profetit madhi, sënë gjusit gjithësit, Ebu Bekrit ato gjithë, të dy bashkë kishin bajtur barat si, një, si dy malet islamit. Pra në basë profetit a.s. kur ndrojet, këto dy imbajtën peshat e mdhaja për të quar islamin për para. Tha, më qofë si ju jep leje, më varos një aty. Më qofë sa ju thot, tani kam ndru mendje, më qoni si gjithë të tjerët në Varesa. E kur kalun ka Aisha, ajo tha, fjala që jepet nuk dhehet mbrapsht, është i gjallë apo ka vdekur njeriu? Se ato folqin pak e, edhe u merrte vesh shumë, sot vlasin shumë e se kuptojmë njëri tjetrin më. Një fjali mjafton, pse? Se sot, sa do që të vlasi tjetrin, ti prap dyshim ke se mashtrimi është prezent. Kur sa atere folqin pak, pra ku ka mjedis të shëndosh islam, folet pak se veprat lehen për të kuptu shumë. Mjediset tona është bo problem, sepse flitet shumë dhe s'mbahet as i gjë. E inshallah i madhi Zot na kthen neve në islamin real, që kur flasim i qëndrojmë, që kur japim amanet e mbajmë, që kur flasim nuk gënjem, që kur flasim nuk mashtrojmë, që kur flasim nuk intrigojmë, që kur jetojmë, jetojmë fisnik, që kur vdesim, vdesim si besimtar, dhe kur shkojmë ke i madhi Zot për xhenet e kemi rrugën. Lind pyetja e madhe që e shtrojnë shumë, si shpjegohet që këto njerëz vdisshin kaq lehtë? Pra nuk e kishin problem të vdesin. Një shpjegim ka. Është e thjeshtë. Nëse ndërton jetën me besim të shëndosh në Zot dhe mundohesh në jetën tënde të kesh peshoren më të madhe, ke veprat e mira, vdis atëherë, s'ka problem. Kurdo që të vi. Mosaro, vështirësia më e madhe e kësaj bote është bëhesh i mirë. Në qovë se bëhesh i mirë, bekohesh. Biles, në qovë se bëhesh i mirë, e shion këtë botë realisht. Se i mirë do thotë që thithë mjaltin e mirë të kësaj bote, nektarin e kësaj bote, aromën e këndshme të kësaj bote, dhe besimtari mirë i largohet veseve, epsheve të këshia, mashtrimeve dhe të këshiave, dhe shion dhe këtë botë. Kjo e mirë ta fuqizon zemrën, ta fuqizon shpirtin, ta fuqizon mendjen, ta fuqizon fizikun, je i dobishëm, je në veprën e mirë, dhe shejtani mallkuar je mbulu me dritë rrin larg. Po ishe kështu, s'ka problem. Je mirë kur je në jetë, je mirë kur po jep shpirt, je akoma shumë më mirë kur shkon nga i madhi Zoti qofshin fal. Pra, profeti alayhis salam, Ebu Bekri, Omeri dhe Merall, kollozët e mëdhtë islamit kishin një parim besimin Zot dhe veprat e mira, drejtësia dhe mirësia ishin themelet me atë që jetojshin. S'kishte problem pastaj jetojnë apo vdesin. Sot merre kemi ne me na thon vdekjen, pse? S'kemi vepra pra.
Gjithë dëmt vdesim 135 vjeç. Me shku 135, tu mi shtyr dhe 50 se kam nevoj. Ska vler me shku dhe 500, në qovë se nuk vendosim themelin e saj, besimin edhe veprat e mira. Inshallah i madhi Zot në bën prej tyre. Amin, ja Rabbel Alemin, e kullu ma të stëmiun, o stak virullaj e li o lekum o li sajri muslim. Elajn asen el kelami o blegan nidham, kelamullahi il melik il aziz il allam, lafdet qofshin i madhi Zot, falenderimet pa fund me për kryusin të ndashur. I madhi Zot në i fal gjitha gjinave të jetës tonë. Në i fal, në i mëshiro, në i begato dhe në i shëro babalarët dhe në anët tona. Ato cilët janë këtë botë, mbuloj me të mirat e tua i madhi Zot, dhe ato që kanë ndru jetë, fali, mëshiroj dhe ndryqoja shpirtin atje ku e kanë. I madhi Zot arsimoj, bëjt moral që mfali dhe mëshiroj të rinjtë dhe treja tona. I madhi Zot të qofshim fal, në i bon fmitan, djetar, shkenstar, hafiz, kuranit, famlart. Në i ruj ato i madhi Zot nga çdo e keqe. Na mundësot gjithve të vdesim si besimtar dhe besimtare të devotshme. Dhe me fjalën e lartë të madhërishme, la ilahe illallah. I madhi Zot na jep xhenetet e firdevsit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. Vëllezër motra nderuara, një motër më lajmëroi në mesazh që babai është në operacionin e saj. I madhi Zot ja lehtësoj dhe shëroft. Një tjetër se jeta është midis sprovës edhe të mirës, i ka dhonë Zoti furnizim fmi, Zoti të begatet dhe voqëm ja bëftë. Na dhonë neve shëndet dhe na i bëftë mi të hajrit. Amin, ja Rabbel Alamin. Ibad Allah, in Allah, jemë rubilat li olesani, o i ta i dhil kurba, janë hanjil fashajil munkeril bëgdi idhukum, lalëkum të dhekerun, o kimi u salah.